Haydi Bandera. Bak Zoli. Ölüyorum. Yuvanın değil, çoğunluk kalacak. Bandera, kanka çeyre geçti. Hadi bir de çoğunluk. Bizi var. Bizi var. Moi, mon chien, je suis dit que je suis là. Quand bouc, risquez-vous ce chat-là. Risquez-vous ce chat-là. Të nderuar miq, sot kam ardhur për të vizituar dhe për të njohur me historinë e një familje e cila nuk ka një banesë. Pas ndrimit të jetë të bashortit, me një smundje rëndë në mushkëri, i cili ka lënë 3 fëmijë jetim. 3 fëmijë jetim, 3 vajza, 6, 5 dhe 3 vjeç. Vajza e madhe e familjes vuan me autizëm. Nëna e vetme ndaj ndihmë për 27.000 lekësh. Sot në këtë moment që flasim ne, rrin akoma në një fshat të largët, tek shtëpia e xhaxhait. Por edhe xhaxhai me hallat e tia. Ndaj sot kam ardhur për të njohur historinë dhe për të bërë apelin e radhës që ne të gjithë bashkë t'i mundsojmë kësaj familje një banesë. Një nga vajzat është e smurë? I kam të dyja. Të dy vajzat? Po. Vajzat nuk shkojnë asë në shkollë? Jo. Nuk vedhë, sa fi s'ka shkollë. A ka pas në i rast që fëmijët kanë kalu në atën për ngrënë? Ka pas shumë letë. Tani që kanë të bërë dhe vitën, që bërë një vitë, janë ka shumë letë, jo pak. Shumë letë ka. Edhe unë. Kur vjen që presë orarin në natës, dhe si do bjen në gjumë njërë, që njërë është papukë. Nështimi se që me ngrënë, ose si do lashë për shemë, zem se si do gëdhi, kur të vjen orari i ditës që do gëdhi. Po është shumë vështirë kjo. Po, kjo e madhe dhe kjo tjetra mëson të dyja. Po, ne pëse zvejmë shkollë, ku e kemi babë? Të vinë me në shkollë dhe si gjithë tjerë. Unë ju falendoj dhe të njuve, një dhe në ratë, parë që më, që po më dimoni, se nuk ka njëri kush më dimoni. Ju falendoj dhe të njuve, që fëmijët e mi të bëhen si gjithë tjerë, të shkollojen, vetëm ka qëtu që të fëmijët e mi të jenë si gjithë në për të tjerë. Hajde Bandera. Tak Zoli. Faleminderit. Këtu ke këmbin, këtu kemi bërë kuzhinën, frigoriferin, rizorin e ke aty, aty kemi bërë një gjumë të da të regoj tani, edhe banjën. Të bërë rëmë një gjumë që ti të rishë me fmit, që ke shafër, edhe do labin e kemi sistemu ma dhja. Shpia është e ngrotë, ta gëzosh edhe i pafsh hajë. Faleminderit. Po nuk do isha, do isha me 4 rrugëve, vetëm nga ju. Faleminderit shumë gjithë. A një fillon një edhe për ty, për vajzat, edhe të thash para një jave që do t'a bëjmë shpinë shumë shpejt. Po, të faleminderit.
Tu është tualeti, edhe lavatriqën e kërë tje, dushin, e gjithë gjonat e nevojshme. Të lash gocat e rehat. Faleminderit shumë. Takson. Pandej, para disa ditësh kemi qenë në ditë halli. Edhe sot na vjen shumë mirë që kemi ardhur në ditën që t'i japim ty një banesë të re me të gjitha kushtet, që të mos jesh në kushte të vështira për të tre vajzat. Po kësa radhe jo 2 orë në fshat, po në Elbasan, në qytet. Ma afër shkollës, ma afër qendrave shëndetësore. Edhe unë du të me falenderu dy bamirës anonim që kanë qenë për ty, por edhe gjitha ta që sa do pak kanë dhënë kontributin e vetë për rastin të. Jo, më keni parë që më dihem shumë e lukër, nuk dihem shumë e gëzuar. Për fali u shkë, nuk kem më 3-4 rukëve, do isha e vdekur të mi. Ju falenderit shumë nuk kam që të thëmë. Andrea, a këzo shpinë të nga dhe qëtë dhe shpinë? Falenderit shumë vla. Gëzuar. Gëzuar e lëzoni.